Pas përplasjes me armë të gjushtruar, të premtën në Bulqi zvijon të jetë në kërkim nga policia shtetasi Besimir Zeneli, ndërkohë që vëllai i tij akuzon palën tjetër për nisjen e konfliktit. Në një rrëfim për Ora News, Ergy Zeneli akuzon Kushërin Shaqir dhe Erlin Tollja se kanë qenë ata të parët që kanë qelluar në drejtim të makinës me të cilën udhëtonte i vëllai. Pranë një karburanti tek rruga Arbrit, Erlin Tollja sipas të dhënave ka kryer dy ose më shumë qitje në drejtim të automjetit, ku dy prej plumbave kanë goditur në pjesën e përparme të makinës. Policia ka arritur të gjejë ditën e shtunë edhe makinën e të akuzuarit si atentator Besimir Zeneli, dhe në makinë janë gjetur edhe plumbat. Sipas Ergy Zenelit, zanafilla e konflikteve mes dy fisëve është kontrolli mbi fabrikën e kromit në Bulqiz. Ngjarjet datojnë që në muajin gusht të këtij viti, kushtetasi Ardi Tollja, djali i Xhexhajit të Shaqirit, pas një debati mbi ecurinë e punimeve në fabrikën e kromit, ka përdorur armën ndaj Besmirit duke qelluar 2-3 herë në tokë, ku fatmirësisht nuk ka pasur të lënduar. Zeneli akuzon autoritetet shtetërore se të përfshira në ngjarjet kriminale, pasi sipas tij mbajnë anën dhe favorizojnë njërin pal.